rritëm dëshiroj të bëhem një police që të arrij sigurinë në vendin tim. Fëmijët tanë të gjithë gëzohen kur shohin këtë program, ai quhet të vështirë fëmijët tanë. Shumë fëmijë duhet ta duajnë librin sepse libri është miku më i ngushtë i yni dhe më i mirë i yni. Ç'kemi? Sot erdha te ju për t'ju treguar një histori të jashtëzakonshme që më ndodhi. Ja si filloi gjithçka. Si mund të duash disa përalla? Oh, Nastja, Nastja. Kush është kjo? Vite jam larguar, i dashura dhe, por nuk e kam haruar, se sa jam belje. Këte kam paraqitur disa lule që simbolizojnë ardhmën e pranverës. Ka vetëm një rrugë në për të cilën ecë historia e lirisë. Ajo është rruga e gjakut të dëshmorëve të kombit.